I nderuar kryesues Dehari! Të nderuar deputetë, Takimet dhe komunikimi imi si kryeministër në detyrë dhe kryetar i subjektit fitues, Lëvizja Vetëvendosje, me kryetarët e partive të tjera parlamentare kanë vazhduar. Marrëveshje politike nuk kemi ende. Prandaj, që t'i evitojmë zgjedhjet e reja, ju lus për kohë shtesë. Të nderuara deputete, Të nderuar deputetë, I lus kryetarët e të gjitha partive të shtojnë përpjekjet për marrëveshje politike. Këtë e kërkon kushtetutshmëria dhe e presin... Ndërpritet seanca! Shërbimi i sigurimit le të ndërhyjë, ju lutem! Ju lutem, shërbimi i sigurimit!